102 familje të lagjes Marika Inovor, të cilën humbën banesat e tyre në tërmetin shkatrimtar të 2019-s, morën çelësat e apartamenteve të reja. I pranishëm në ceremoni ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili i falenderoi për durimin, por duke shuar dhe aludimet për pronsin. Vjen shumë mirë që u finalizuar e këtë projekt. Kemi pas probleme si të mund adini me pronën, me historit pa fund të mbi vendosjeve, por e rëndësishme është që tani kjo punë mbaroje dhe gjithë juve do merë një shpit, më të mira se ato që kishit, kjo është kryesoria, do t'i merë një falas, si që kemi premtu, kështu që janë prona juaj, mund t'a mbani, mund t'a e me qira, mund t'a shisni, s'keni as 100 dark. Mes banorve dhe Ramës nuk munguan as batutat. As kredi, as detyrim tjetër ndaj shtetit, kuptohet drita do t'i paguni vet. Projekti për ndërtimin e banesave të 102 apartamenteve të reja nisin në mars të vitit 2020. Fondet për 6 palatet u siguruan nëpërmjet një konference donatorësh në Bruksel, ndërsa projekti u menaxhua nga Fondi Shqiptar për Zhvillim në bashkëpunim me Bashkinë e Vorës.